Gzim Alla, muratori shqiptar që vrau bashkëshortën 38-vjeçare me Çekiç, është dënuar me burgim të përjetshëm. Ngjarja kriminale ndodhi më 18 prill 2021, ku Gzim Alla goditi me Çekiç gruan e tij, Dorina Alla, në Pove del Grappa në provincën e Vicenzas. Çifti shqiptar kishte dy fëmijë të moshës 13 dhe 9 vjeç, që në momentin e krimit ndodheshin në banesë. Ata ishin fshehur nga frika poshtë krevatit në dhomën e tyre, kur ndodhi krimi makabër. Bëhet me dije se gjykata gjithashtu e dënoi 53-vjeçarin me dëm shpërblim pasuror. Ai do të duhet të paguajë 100.000 euro për çdo fëmijë. Gjykata urdhëroi edhe heqjen e përgjegjësisë prindërore.